Përshëndetje, përshëndetje me shtodashur të televizionit DTV, përshëndetje për kërrejt juve të dashur me që dhe të shikus të... hajde qëto, hajde! Qërë, me njerë e gjitha në shesh, e së më djena së me prezentu për çka është fjolla. Kjo është dosë të jam i sheshit, që së herë kom dalë në shesh dhe me thone kom gjithë këto. Qështë një? Mirë, mirë, nuk kem... Paradite dasha ka pak, pas jë vonë... Qëta që në ndidhje direkte, në live, në emision të pas zitës, në ura ma vriqe. Edhe kena dojnë me i për shtetar që kam në një përkomtare në Kosovës, në futbol, edhe sot kam i lujtë Kosova me Greqin, sa me sa me ndonë që kanë me fitu. 3-0. A? Jo, vada. 3-0, ta te, hajde, të regëm. Sporti është sport. Në sport nuk duhet me anonua asë mirë, asë keqë, vetëm aqyrë që është ta mërmenja me fullë. E di na që jem të knoqë në gëzum që kema të djelmosha, ata herojt futbolit që lujt mirë, mirë, po sa duhet mi u dhonë kushte, nuk janë të u dhonë sa duhet kushte, e përgaditje e krejtë. Po mirë, jemi të lumëtën që kemë. Loja ku ka me Greqinë. Mu me mërmenja, 2-1 në favor Kosovës. Kosovës, 2-1 në favor të Kosovës. Nëse vetë që qëllën, kome ta qitë një kafe në shash kur virën tjetër. Nëse si qëllën, në ti qësë 3. 3 kafe, ajde, fajndirët. 3 kafe kam mi qitë nëse se qëllën, e një kafe kom ja qitë nëse vetë e qëllën rezultatin e lojës. Po foljen bashkë. Po folim, gjithë ditën. Jena live në emisionin e pas ditës në DTV, dita me ne. Përshëndetje. Edhe sot kena dojnë me pyshtetar për kontarën e Kosovës. Qka me ndonë spari për kontarën e Kosovës? A je favor i tyne edhe të regëm sot që kam lujtë Kosova me Greqin, a me ndonë që sa me sa kam e qenë rezultati i tyne? Unë thëmë 2-1 për Kosovën. 2-1 për Kosovën. Nga se fitojmë... Qëfar shpërblimi ka? Nëse vitojnë qëfar shpërblime? Pa. Nuk përdi. Nuk ka kur gjo, a? Valojnë. Sumet se. Suksese. Kështë ja qitë një kafe ati e dosë të temë që e kërë. E ta që më hargjohën përët. E po, e lëmë për ti të rejë, vështë të fitojnë. Suksese, a? Jurojë. A, tunkë. Tunkë. Të ashtë, mendoj që ka shpërblime, po nuk ka përkrej shpërblime, kam shpërblime për këta dostat e mi të sheshe që i kom bostë që dosta se krejtve së mëj, krejtve nuk mëj, sepse nuk kam, nuk kemi pare, s'kena para, kena lindo për se vda. Okej, i kam edhe këtu, po për miken, veç ka zëma samin në rezultati Kosovë-Greqi për sot. 2-1. 2-1, falimderit. 2-1, njën i tha 3-2, edhe 2 persona më than 2-1. Na që shedim, tash për mungojnë shumë lojtarë të komtarës tonë, edhe pak jemi dëshpru me lojën e tyne, po që djemë tonë, ma shumë në këtë vitë në kanë gëzu, se sa që në kanë bu me unikës. Kështu që duhet me idhun motivim, edhe... Të e marë parasysh qëfar kushte kanë zhvillu lojra, jënë shumë të mirë edhe po ju ufronë shumë kushte. Qëtash po këshyri me i gjithë edhe disa njërë se këta ikim pak për i kamerës se i njohin krejt. Edhe që po i pyti këta? Rezultatin Kosovë-Greqi, sa me ndajnë e përstajnë? 3-0 për Kosovë. Jëmë pak skeptik, po me optimizin matë malë zarron e besaj. Okej, po shpesojna, falem diret. Të rrimë zero, hajde dë. Më shkani ku smujmë. Veç këqëre një me zero për shambulla dyja. Më shkani shumë u bu optimista, mi dhonë shumë shpesa vetë, se kur përshuhën, përshuhën edhe jo. A ma të regoni rezultatin Kosovë-Greqi për zëtë, sa me ndonë që kam e qenë? Falem diret. Veç një rezultat? Humbje! Pumbja? Pumbja. A shpo shpesën këmëtarët Kosovës, heqa? Jo, në ma vojë, ndoshta.
Momentalisht, momentalisht. Okay. Faleminderit. Okay, pas ka dhe njerëz që thojnë humbje. Kështu që po na po shpresojna me fituesat kontoja jonë në Kosovës. Edhe çuçi ikën, domethënë prej kamerës. ikën se derisa të gjejnë pyetjen, se tani kur e din pyetjen nuk ikën më. Tash po provoj me i pyet, që i kam edhe tre persona. Trego ma një rezultat në Kosovë, Greqi, so a me ndoni që kam e qenë? 0-2. Te? Allah e s'pëdi që me thamë. Apo besën kontore në Kosovë? Ja, yes, s'po besën, na kam zhgënju. Okej, okay. Po ma shumë na kam bu me uni mirë, se so a me uni kjashin këtë vekë, shtu që më su zhgënjeni, se të marë parasyr që farkusht e kanë ushtru, kështu që besoj që duni me qenë pak optimist. Po besoj, po në fitofshin, besoj që spaku, pra me fitore minimale, spaku. 1-0. 1-0. Faleminderit shumë, faleminderit, tong tong. 1-0, shumë pak po shpresojnë në lojën e kontarës tonë. Po që na gjithmonë shpresojna edhe besojna, atje nuk pas ka shumë njërës, po këthe më pëgjena dhe do njërës sët pas ka ndollë këgja shumë në shesh, edhe pse ku ashtë pak eftot, e unë e jom vesh kështu, kë kolegu jam, ma herët më tha, ko ke vesh si dordolac, po që tash po njërët vetë, po të qysh se mora duksen. Okej, okay, që po i ves do vojza, se vesh djam kompjutësat, rezultatin të regoma Kosovë, Greqi, somen në që kam e fitu. Oske. Vishë në rezultat, një rrëmë në nga. 0-0. 0-0, Kosovë, Greqi. Rezultatin Kosovë, Greqi të regoma. 2-0 për Kosovën. 2-0 për Kosovën. 2-0 për Kosovën. Hajde, dhe. 2-0, 3-0, 0-0, 1-0, thënë. Po, gjithse se une a do si ta me i kom premtu që ka me pi një kafe nëse... Sa më ka thonë bre? 2-0, apo, a 2-1. Hajtë të këshirë tani. Edhe, du na mja qitë pa tjetër një kafe, se kur vinë shesh, horë më bënë. Horë e horës më bënë. Po, provoj me i vetë edhe disoj, i kom edhe 2 qika qëto. Rezultate në Kosovë Greqi të regëm, so... 2-2? So me so, 2-2, falem dire. 2-2. Edhe vojzat, mu pëm vjen shumë mirë, na nuk shojmë shumë futbol. Shtë faktikisht, nuk shojmë, po kur bëhet fjallë për kombëtarën, për Kosovën, atëherë krejt ulem edhe këqyrem lojën bashkë. Kështu që jena shumë optimist, jena pozitiv, jena të menimit mirë. Tregojmë një rezultatë në somë ndojnë një Kosovë-Greqi. Wow, 5-0. 5-0, tha. Hajde dhe. 5-0. Kosova me Greqin, 5-0. Po provojmë i gjithë edhe disa, edhe pse faktikisht që sa shumë veta kanë, po ta pëtutën prej kamerës. Edhe pse na nuk hajmë njerës, rezultatin Kosovë-Greqi. Rezultatin Kosovë-Greqi. Nuk e di. Astea? Ja. Hajde dhe, se din. Nuk e din, s'po din me dhonë na i mendim. Po provojna edhe pak. Me i vit, hajde qëta djemë qëto. Hajde, hajde. Tregoma një rezultatin në Kosovë-Greqi, sa me ndani? 3-0. 2-0. 1-1. Tetovës. Tetova, falem diret. Se një ufta diqyshën dialekt, ju e dini që në sa herë, që gjej kështu vendosat mija, dhe në mu dëkshen që janë nga Lugina, e thashtë foli pak me ta. Edhe po e prisem tash, po provem i marrë edhe disa qëtëtarë. Shkime! Ishen edhe kolikë të unë, cilët sarë që vina në shash përshëndetëm, kështu që. Na bujna një punë të palëshme dhe i përshëndes krejtë kolikë,
se e din vesh far pune bujm. Djem, rezultate në Kosovë Greqi të regama. Shkom ku, fal. Sa tha shkom ku, kam ujtë me dhoni rezultat. Bele mos më lu dhe apeden kështo. Shumë e full vesh me dhoni rezultat 2-0, 1-0. A që njëke? Haj! Ja, të janis me lujt edhe kile me qytetar. Ko me fillu me praktiku këta. Me lujt kile me qytetar se ndryshe s'po moj me nëzun. Nështë a dhoni hupi do kile. Rezultati në Kosovë Greqi. Ur në? Rezultati në Kosovë Greqi. 5-0 për Kosovën, në shala. Ue, bravo! Okej, okay. 5-0. Qëtë po ta një tubë djemë, bë ku që shikë shavit krejtë rëmë, po që e kënë. Edhe nuk moj me inzonë, që i kom edhe këta tre djemë qëto. Rezultatin Kosovë Greqi. Ishmo, vlashko. Rezultatin Kosovë Greqi. 2-0. 2-0 rezultate. Kosovë Greqi 2-0. Disa pëthojnë 5-0, disa 2-0. Rezultatin Kosovë Greqi. 2-1. 2-1. Për Kosovën apo? Okej, 2-1 për Kosovën. Atëherë, na kur nuk do shprohen. Na gjithmonë jena ata që e motivojnë këta djemë të andardan, kështu që po shpresojnë rezultate në Kosovë Greqi. 0-0. Nuk ban. Po provoj edhe disa me i marë qëkojnë aderi në fund qeshet, nështë a lodha këtë kolegun të. Lindim, po që besoj që është edhe kjo optimist. Kosovë Greqi rezultatin. 2-1 për Kosovë. 2-1 për Kosovë, faleminderit. 2-1, krejt pro Kosovës, një 2 veta i gjeta që nuk janë optimist që ishin dëshpru këgja shumë. E që mu asë televizorin s'pelsheshin kur pëlluike komtarja. Se kënë të nashkele me kere këto në shesh. Edhe unë shumë e modhe jëmë apedin edhe. Shumë e modhe sa që s'munën, në me thonë me mshkel me kere. Fëmijë që janë duke luajtur në shesh. Rezultate në Kosovë Greqi. Ua, zhdukum, tha. Zhdukum nga faqja e dhejot. Hajde, dja, trego ma rezultate në Kosovë Greqi. 2-0. 2-1. 2-1 për Kosovën, apo? A këne mu bo futbolista ta shumë, a dëni futbole? Po. Bravo, falem dirët. Haj, qao. Haj, tung. Okej. Ne erdhëm deri në fund qeshit, do me thonë në fillim qeshit, po në fund kem, edhe erdhëm në fillim. Kështu që falim deri shumë që në ndoqët, dhe ishtë tash i ditët rezultatet veç se që ka thanë qytetuart, ma shumë ishin optimista për Kosovën, e që ju falim deroj edhe po ju luon pas dite, nga onë deri nesër, miru pafshem.